Po, Prishtina e re ka qenë ekip e konsoliduar. Është një fitim i sezonit organizimi i tyre. Prishtinës nuk ka marrë shumë futbollist, qysh ka marrë Vushtrria. Domethënë në po fillim kampionat. Prishtina e re drejtor o trener. Po ka 28 i gol Prishtina e re. Po sa futbollista i ka marrë para kampionatit po flas. Kush Prishtina e re? Po që 3 vjet a 4 Prishtina e re është. Po do të them 2 vjet a 3 është. Po do të them që to është merr merr dallimin mes Vushtrrisë dhe Prishtinës. Prishtina e re Vushtrria që 2-3 vjet, vitin e kalum ka qenë me dikën tjetër, sivjet me dikën tjetër, po, president, me trener tjetër. Te Prishtina e re janë gjonat ma ndryshe pak, ma, po, ma kanë pas një strategji, ma, ma afatgjatë. Te Vushtrria u ordon, ku ka bo ekipin gati 5-0. Çdo ekip, në dy grupet e dim që një ka pas me i. Edhe normal që kur organizohet ekipa, sikur që janë organizu, për shembull, katër ekipa anej edhe dy knej, Në momentin që ti nuk e arrin qëllimin, normal që është dështim. Nuk merr mshefti. Është dështim i Vëllaznimit që 2 vjet, është e vërtetë. Është dështim për shembull i Lirisë që 2 vjet, dështim se Liria është dështimi hala më i madh, sepse hin Superligë dhe bjen për njëjtin vit, bjen për një ligë tash kqyr m'u organizu apet. Domthon është me organizim është total jashtë out me organizim. Trepça. Liria po flas. Po dhe Trepça. Liria ka arrit me i edhe ka rrotë një vit. Trepça 89. Për Lirin thash, për Lirin. Po po, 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 po ti përmendi tjerë. Trepça 89, Trepça 89, edhe edhe 89 domthon, ajo asnjëherë nuk i qet sikur ekipet për shembull sikur Vëllaznimi Liria thash, na veç shkojmë për Superligë. Ata gradualisht punojnë, po gjithmonë janë qaty. Për shembull Trepça i vetër e ka haptas e ka shpall kandidaturën që ka me hi në Superligë. Shtrëngoni rrypat e kanë qitë në faqe të klubit. Tani tash një ekip, një ekip hin, Tjerat që janë të organizume, që janë na i njohëm, normal që duhet m'i qu dështim, po krejt s'un hinë. Edhe është e vërtetë ajo. Momenti që s'e mrrin qëllimin. Prishtina e Re edhe Vushtrria, të dy ekipet kanë qenë konkurrues prej fillimit për me hi n'ligë. Tash na s'kem qenë prej kërkon. Prishtina e Re e ka arrit qëllimin, ça s'e ka arrit një vjet përpara, një vjet përpara ka dështuar Prishtina e Re me gabimet e veta. Këtu jemi të mbrojt. Kur jo, jo, s'po flas me mbrojt. Problemi është që Prishtina e Re ka pas përparësi se ka pas ekip Që 3 vjet e tha edhe Leci. 55 minuta lopi s'ka gjujt, s'ka gjujt top në port. Para deri te barazhi. 55 minuta tash joni ka gjujt një top në port. Deri te këtu ke çështje penallti që s'u fut Vushtrria. Jo diferencë e madhe. Vushtrria ka bo hapin e madh kur e ka mujt Prishtinën e Re në Lipjan. Edhe ka bo gabimin e vet me Kekun në shtëpi. Edhe është dështim. Edhe pas është. Duhet me pagu fakturën dështim është. Qikaq. Besnik, a po pajtohesh me Farukun këtë rast? Me Farukun është problem u pajtu gjithmonë. A ndeshja e barazit që e keni parë, si duket trajneri Tahiri e ka përgatit mirë ekipin pas finales së Kupës? Duke nashta pi deklaratave edhe Graniti edhe fjala dështim është fjalë e madhe, fakti që Vushtrria ka.